Përshëndetje miq, dhe mirë se erdhët në këtë emision të radhës të mjedisit të V. Sot kemi sërish le të themi të trajtuar temën e energjisë. Jemi në linjë me Lavdo Shperunin, ambientalist të cilin e keni parë disa herë në emisionet tona, dhe doktor Lorenz Gordani, pedagog për çështjet e biznesit dhe këshilltar ligjor për çështjet e energjisë. Sot kemi disa pika për të diskutuar. Një ndër pikat kryesore është fushata e re që ka nisur Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë, e cila është fushata kurse energji, dhe ndër to sigurisht që kemi për diskutuar dhe për tecet lëndrues që pritet vinë në Vlorë nga momentin moment. Kështu që pa humbur kohë, le të fillojmë direkt me pyetjet. Të dashur miq që na ndiqni live, gjithashtu presim dhe pyetjet tuaja live, kështu që ju lutem mos hezitoni të komentoni më poshtë, sepse jemi duke i parë në të njëjtën kohë që jemi dhe duke komunikuar. Atëherë, Zoti Gardani, sa është e ekspozuar praktikisht Shqipëria ndaj kësaj krizës globale energjetike sipas jush? Pra kemi një krizë globale, por sa jemi neve si Shqipëri të ekspozuar ndaj kësaj krize në mendimin tuaj? Po, pa diskutim, kjo nuk është tani më thjesht një çështje hamendimi, por është një evidencë saktë për një kohë të gjatë. Shqipëria tradicionalisht është importuese 30% të energjisë, madje ky vit do jetë një vit akoma më i thatë, pra do importojmë më shumë, dhe kjo vlerë duhet të jetë nga 7 deri të paktën 10 herë më shumë, mund të jetë edhe më e shtrenjtë, pra ajo sasi që ne përbëm rreth 30%, neve do të na kushtoj pra me një vlerë jashtëzakonisht të madhe. Po themi që dikur mund të ketë qenë të paktën 200.000 euro, sot mund na kushtoj të paktën në skenarin më të mirë 600.000 euro. 600 milionë euro, sepse mund të ketë në një skenar më të keq që mund të shkojë deri në 1 miliard euro. Ai qartë. Zolador, si është si e mendoni ju lidh këtë masën e krizës energjetike që po marrim ne si vend? Po, unë mendoj që Shqipëria është pjesë e krizës globale, por jo në për masat e vëndeve tjera. Për faktin se Shqipëria në një farë mënyre ka qenë dhe është e pamvarur nga tregu global, për arsye se prodhon 70% të normalisht 70% të nevojeve prodhon vetë. Dhe në përmjet eksport-importit ajo balancohet, pra nëse çmimi është i lartë në treg, ne edhe mund të shesim me çmime të lartë, edhe mund të importojmë me çmime të lartë. Kështu që në këtë koncept, Shqipëria është pak e ekspozuar në çështjen e energjisë elektrike, për mendimin tim. Pra, ne nuk kemi realisht në Shqipëri një krizë të mirë fillt, për arsye, për faktin që mënyra e prodhimit bazuar në hidro në Shqipëri, përjashtohet nga kriza, se kriza ka lindur aktualisht, kriza është si rëdoj evidente, si rëdoj e çmimit lartë të fosileve. Dhe Shqipëria nuk punon me fosile. Shqipëria ka problem me kostot lirë dhe mund të shesim me kosto më të shtenë, pra me një menaxhim më të mirë të burimeve që ka Shqipëria, burimeve hidrike, hidrocentraleve të mëdha që ka dhe natyrisht edhe në përmjet energjive të tjera të rinovushme, Shqipëria është shumë komode në çështjet e energjisë. Dhe aktualisht, duhet të them që në fillim që qeveria nuk po tregohet korekte në këtë çështje e krizës energjisë. Pse e them këtë? Për arsye se kryeministri në një deklaratë, në një njoftim për media, ato intervistë nuk e mbajmë më tani, ka thënë që mund të rrezikohet që edhe mos kemi mundësi të importojmë. Do të thënë, pra, kjo është një lloj friksimi i panevojshëm, për arsye se nuk do të jetë katastrofa mjedisore këtë vit që nuk do të ketë rreshje. Shqipëria do vazhdoj të prodhoj nga hidrocentralet, edhe pse efektet e ndryshimit klimatike vit mas viti krijojnë një lloj efekti dhe ka parashikimi që do reduktohet edhe prurja e hidrike në kuptimin e energjisë nga hidrocentralet do të jetë ndoshta edhe më pak në vitet në vijim, por ne do të importojmë si çdo vit, si thonë edhe Lorenci, 30% ne do ta importojmë. Do importojmë ndoshta
të importojmë ndoshta më shumë këtë vit. Edhe është e vërtet që këtë vit do harxhohet më tepër para nga buxheti i shtetit, gjë që duhet të ketë rezerva për këtë gjë, Okay. për ta përballuar këtë situatë. Por po ta egzagjeroj atë interpretimin tim, do them që Shqipëria nuk ka krizë energjetike. Ndoshta kjo është pak provokative, po Okay. unë do ta përkufizoja në këtë mënyrë. Edhe ndoshta Po, do japim një argument në Valerian, vijim. po juve keni një koment lidhur me këtë gjë? Po, pa diskutim, unë në pjesë të madhe mbështes atë që tha Lavdoshi, po themi nga pjesa bazike ose pjesa e parë e përgjigjes, lidhur me faktin që neve normalisht duhet ishim të gëzuar ose të paktën nuk duhet ishim të prekur. Këto janë dy opsionet për hir të faktit që kemi një rritje të çmimit në bursë, sepse neve jemi vend prodhues dhe Bashkimi Evropian është 50% i varur, pra është krejt një raport tjetër. Megjithatë, duhet dimensionuar pak, në fakt rreth 20% e asaj që 70% që të keneve prodhohet nga prodhues të pavarur, sigurisht pra, ose diferenca, ose ngjashmëria shumë e përafërt si njësoj si me hidrokarburet ose naftën që prodhohet në Shqipëri, që prodhohet nga koncesionar, të cilët paguajnë vetëm tarifën në koncesionare në Shqipëri. Nuk kanë një përfitim tjetër. Pra, një pjesë e saj hiqet. Por edhe po sikur ne të mbetemi tek pak më shumë se 50% pra të asaj që ne konsumojmë, ne e prodhojmë në vend, dhe sikur do donte pra që keshi të ishte i çliruar nga ato që janë detyrimet e shërbimit publik, për ta shitur ose për ta tregtuar të gjithë energjinë në bursë. Pra një aspekt tjetër ka të bëjë me faktin që ne nuk kemi fare në bursë dhe aspekti i dytë ka të bëjë me faktin që keshi nuk e ka mundësinë për ta shitur këtë energji që ka në bursë dhe kjo është shumë themelore dhe bazike për të shpjeguar, sepse baza jonë është 99, madje edhe më shumë për qind është hidro dhe energjia hidro është energjia më e vlefshme në bursë. Ajo mund të hyjë në çdo kohë dhe bursa volumin më të madh shitblerjeve, transakcioneve, e ka një ditë përpara për çdo orë të ditës së nesërme. Dhe do të thotë pra që ne duhet të kishim synuar gjithmonë të shisim 1, 2 ose 3 orë ku është çmimi maksimal, duke marrë edhe 700 euro, sepse pikërisht kështu ndryshon bursa, 700 euro po shkon për megavator, ndërkohë që hera e erës ajo gjendet me 400, pra edhe kur arrin pikun me 700, ka shumë orë të tjera që është tek 400 euro për megavator, e cila do ishte, si thua, ndoshta një opsion që ne mund të blinim. Dhe sigurisht duhet ta evitojmë që ne pasaj të tregtojmë në band, pra ta trajtojmë pa bërë diferencë, ta trajtojmë nëpërmjet tregtarëve dhe pa bërë diferencë, duke shkuar këtë çmim mesatar i bursës. Pra ne duhet ta bëjmë të vlefshme energjinë që kemi, potencialin që kemi, sepse na e lejon pikërisht energjia që kemi, e cila është depozitueshme jo me ditë, po me muaj të tërë nëse duam, jo më pastaj me orë që ne mund të futemi dhe futet në prodhim në orën që duhet. Është pak teknike, po besoj që e Okay. shpjegova çfarë diferencë të madhe ka të bëjë nga gjithë energjitë e tjera. Dhe pikërisht atë që duhet bërë pasaj është që nëse sigurisht ne do përdorim energji, por ajo mund të blihet në mënyrë shumë komode, me atë që njëjtë kontratat afatgjata ose future, të cilat pra kanë një çmim më të ulët sepse kontraktohen në momente kur situata është më e qetë. Për shembull, nëse duam ne mund të blejmë për vitin e ardhshëm ose për 2-3 vitet e ardhshme, sa për të kuptuar. Pra Okay. sigurisht OSHE-ja nuk e bën dot këtë dhe kjo është përsëri një pengesë tjetër sepse nuk ka likuiditete. Dhe por domethënë vetëm nëse ne futeshim në këtë optik, pra sigurisht unë dal 100% ka ajo që tha Lavdoshi, ose mungon kjo pjesë për ta plotësuar, që unë jam shumë dakord, madje mbështes dhe mbetet një aspekt tjetër për shkakun që si thua deri diku nuk është përputhen, po jo se bie në kundërshtim me Lavdoshin, por vetëm për ta plotësuar përsëri. Lidhet me faktin që në fakt është e mundshme ditët e sotme të ngelesh pa energji. Kosova ka ngelur pa energji. Unë uroj që Shqipëria mos jetë vendi i dytë, që dhe historikisht si thua është pastaj gjithë vendet që banohen nga shqiptarët janë të vetmet që ngelen në Evropë ditët e sotme pa energji elektrike, sepse kjo ndodh për shumë arsye, se pari në Kosovë si një vend më i varfër nuk kanë likuiditete, aty ka dhe një arsye tjetër, sepse Kosova e ka privatizuar kompaninë e shpërndarje furnizimit, si Çezi dikurshëm në Shqipëri, e cila së cilës i duhen parat tani të cilat ishin premtuar nga qeveria dhe cilat nuk kanë ardhur, nuk kanë ardhur as me rritje tarife, as me subvencion direkt. Kështu që për të kthyer në situatën shqiptare, ndoshta kjo situatë mundet edhe të mitigohet ose zbutet, por duke qenë të qartë me dy opsione, ose injektim kapitali nga Ministria e Financave, e cila do të thotë paratë e taksa paguesve, ose rritje të tarifës së energjisë për t'i dhënë mundësi kompanisë kesh
të reflektoj ato që janë kostot e rritura, për ndryshe opcioni 3D vetëm mbetet ajo që nuk ka energji, sepse këto janë opsionet e mundshme. Pra mund të tekalohet kjo, por ka dhe një opcion tjetër, si thua, ka dhe një diçka tjetër që e bën të vërtet deri diku atë që ka thënë kryeministri, sepse në ditët e sotme dhe në fakt ne pak kemi pasur këtë ndryshim keshi, edhe në ditët e sotme tregtarët nuk presin më si dikur që të presin 2 muaj, 4 muaj, 6 muaj, siç vendos enti regulator rregullat për shit blerjet dhe kompania keshi zbaton. Por kompania kesh ka marr pikërisht para direkt të thata, po e them në thonjza, nga buxheti, sepse pikërisht nuk i besonin më ose nuk ishte më e mundshme që të mbështeten nëpërmjet garancive sovrane, nëpërmjet overdrafteve për të bërë pagesa etj etj. Pra, ky është një opsion tjetër i cili e bën pra, si thua, besoj pak panoramën më të plot. Unë nuk besoj se kundërshtohet ndonjë gjë me okay. atë që. Okej, okay, jo, nuk është. Jo, mund të shtoj një diçka për këtë debat, se është interesant ky debat, domethënë në kuptimin është pamundësisë të energjisë. Realisht tregu është global dhe gjithmonë ka shit blerje të energjisë. Nuk kemi në situatë apokaliptike, ka treg, pra çështja shtrohet, është çmimi shumë i lartë. Pra, nëse ka mungesë, atëherë çmimi do të rritet në mënyrë të ndjeshme, siç është rritur, mund të rritet më shumë akoma. Jam dakord në atë që mund të ndodhi kjo gjë, por gjithmonë do të ketë energji për të blerë. Pra, është çështje likuiditeti, çështje financash, fuqie, po aq pak energji se na duhet ne për të importuar si vend i vogël, po mendoja vetë në këtë situatë që po diskutojmë që edhe fqinjit Greqia, Italia që do të jepnin 1% nga energjia tyre për t'ia dhënë Shqipërisë që mos kishte situata apokaliptike në Shqipëri. Pra, këtë duhet ta përjashtojmë si mundësi që s'ka energji. Dhe, po unë dyshoj që kjo është edhe pak një lloj propagande për të justifikuar ardhin e tecëve lundrues në gjithë vlorës, pra që do ta prodhojnë vetë energjinë. Dhe kjo është pika. Para se të kalojmë te kjo pikë, të plotësoj diçka, sigurisht pra, deri diku është, si thua, një mediatizim dhe unë e them këtë në një funksion tjetër, sepse më shumë thuhet se sa bëhet realisht merret në një masë. Deri tani ne s'kemi pasur marrjen e ndonjë mase, megjithëse jemi në situatën e furnizimit emergjente të furnizimit prej më shumë se një viti. Gjë që është edhe jo logjike, sepse s'mund të ketë një situatë e jashtëzakonshme që të zgjasë pafund. Situata dhe vendi, edhe Kosova konkretisht, e ka vendosur për 2 muaj. Por nga ana tjetër duhet kuptuar edhe fakti tjetër që ditët e sotme nuk kanë qeverit, nuk kanë dorë në situatë të tregun e energjisë. Nuk ka asnjë vend që mund të vendosi, nuk vendoset shitblerja energjisë nga qeveritë, të gjithë vendet e kanë bërë pjesë të tregut edhe e kanë bërë pjesë të kërkesë ofertës, kështu që si thua ka një rrezik deri diku dhe Evropa po kërkon që të shpëtojë pikërisht asaj përplasjes, që gjithë vendet të kërkojnë të sigurojnë energji, të rendin pasi garë dhe çmimi të shkojnë në mënyrë eksponenciale të lartë, gjë që është verifikuar dhe ka ndodhur hera herës dhe në Evropë, disa herë gjatë vitit ka vajtur në bursën e Parisit 2000 euro për megavator në një kohë shumë të shkurtër, para 2-3 ditësh vajti 4000 euro në orën 6 deri në 8 në bursën e Lituanisë dhe Letonisë. Pra, duke qenë se është një situatë lufte e gjithë Evropa, madje është konsideruar dhe lufta e parë botërore e energjisë, sepse shtrirja e konfliktit është për masave të tilla, sa mund të rrezikoj pra që vendet fillojnë të përplasen, jo më kot Bashkimi Evropian, edhe pas shumë sukses, por po vazhdon akoma të mëshoj faktin që vendet duhet marrin masa të detyrueshme për kursimin e energjisë, në mënyrë që mos të arrihet, si thua, që kërkesa e vendeve të jetë më e lartë se sa ajo që ofron tregu. Diçka e tillë, pra, gjë që nuk do të thotë që ne do ngelemi 24 orë, kjo është gati krejtësisht e përjashtuar, sepse rreshti do të ketë dhe një farë rezerve do të ketë, por ndoshta pra nuk mundet që të mbulohet tër kërkesa ditore, siç në fakt konkretisht po ndodh në Kosovë. Dhe është një kamban alarmi. Në qartë. Pra, tani në kuadrë të kësaj, pra, në kuadrë të ti problemi, qeveria praktikisht qëfar ka bërë, edhe si që ta lavdoshin në mënyrë gati mediatike, ka propozuar këtë zgjidhjen e tecit lundrues të Vlorës. Tani, juve, Lorenz, qëfar, si gjykoni këtë situata, duket, a është tecit lundrues i Vlorës, tecit lundrues Vlorës, a janë zgjidhje konkrete ndaj këti probleme?
Së pari, jo sepse jemi në një televizion dedikuar mjedisit, por sepse unë kështu e mendoj, pikërisht fakti është që unë personalisht nuk jam për këtë zgjedhje. Situash, kjo nuk është një ndër opsionet e dëshiruar, absolutisht, që të kuptohemi në mënyrë të plot, por është opsioni i vetëm i mundshëm. Pra, qeveria, për këtë faktit, për mos bërjen e shumë reformave që duhet i kishte plotësuar, ristrukturimit të sektorit, sepse nuk janë reforma, si thua, për çështje, nuk e di, etike, ose, por ja, ose sepse kërkohe, sepse duhet bërë në një dokument i bukur për të prezantuar, duhet bërë në një takim, por në kupton pra ristrukturimin e tërë sektorit, i cili nuk ka ardhur për shumë arsye, së pari, më duhet të shpjegoj edhe këtë fakt. Për përgjithsisht qasja e qeverive për te kuptimit që ka shumica e personave në ditët e sotme, perceptimit që ka, ka të bëjë qeverit janë konservatore, nuk duan që ta liberalizojnë sektorin. Ky është ka, kjo është e qartë, pra është një mungesë vullneti sepse nuk ka qeveri ose edhe në jetën e përditshme nuk ka një person që të ketë, siç po themi tani, një treg i cili gati është trefishuar, të paktën ka vajtur 1 milion, 1 miliard dhe 500 milion euro dhe që të dëshiroj ta heqë nga dora vet. Dhe kjo është mos kuptimi i madh që ndodh midis të gjithë, po themi, përfshirë dhe shoqërinë civile dhe gjithë personat e tjerë, sepse kujtojnë sikur qeveria kërkon ta liberalizojë sektorin dhe kjo do të cieli. Pra, ndër të tjera ka dhe si teknike, do të thotë për ndërtimin, ndryshimin e shumë gjërave që ne e dimë që në fakt janë shumë të vështirë plotësimi reformave, sepse vendi jonë është i tillë, pra është një vend i vogël dhe vendet të tjera e kanë pasur shumë të vështirë ta reformojnë sektorin e energjisë. Kështu që pikërisht pra mosbërja liberalizimit të sektorit, ndër të tjera ka dhe një, si thua, një mosnjohje. Mosnjohja gjithmonë sjell frikë, sjell padituri, sjell hezitim. Pra ka një seri aspektesh, për shembull është shumë interesante edhe fakti që vetë biznesi në Shqipëri ka frikë nga tregu. A thua se biznesi është i dedikuar nuk e di se për çfarë, por sigurisht sepse dihet se biznesi në Shqipëri është një biznes më shumë klientelist, kontratualist, bazohet ke parat publike, ke kontratat publike dhe nuk sulmon, nuk sunon tregu, nuk çan tregu, pra nuk sunon konkurrencën. Pra, konkurrenca në të kundërt do të thotë që neve madje në të kundërt, neve kemi bërë disa hapa të cilët na e kanë rritur edhe kostot e sektorit, sepse jemi të detyruar dhe është një gjë që do të realizohet shumë shpejt. Liberalizimi i tregut. Duam apo s'duam, në një mënyrë apo tjetër, liberalizimi është rrugë që nuk ka rrugë tjetër. Madje edhe po të kthehemi ke ajo që po thosha për qeverinë në fillim, pra futja në bursë, sikur vetëm futja, vetëm tregtimi në bursë, për të faktit që me Lavdoshin ishim dakord, që ne kemi përfitim sepse ne shesim dhe shesim në maksimumin e vet, por rrit transparencën, rrit konkurrencën. Pra, edhe sikur kostot të ishin të njëjta, unë do të thosha me një fjalë tjetër që të kuptohemi akoma më shpejt. Neve mendojmë se na e fal njëri energjin, ka ndonjëri perceptimin që neve na e ka falur deri më sot, që neve s'po futemi në treg sepse do të na kushto ka më shumë. Okay. Ne e blejmë nga tregët në treg, por e blejmë nga tregtarët, këtu është e keqja, nuk e blejmë në bursë. Madje unë për shembull personalisht kam shumë hezitime që ne jemi duke shkuar drejt bursës për një arsye tjetër. Bursa duhet të bëhet brenda nëntorit dhe ajo është në konkomitancë me bursën e Malizi ose ndonjë bursë tjetër të rajonit, se ne përndryshe do jemi detyruar të bëhemi pjesë e këtyre bursave në qasjen e përgjithshme që pikërisht duhet liberalizohet ky rajon i rëndësishëm për Bashkimin Evropian në mënyrë që energjia të tranzitojë pa ndalesa, në mënyrë që të ndërtohen infrastrukturat dhe të krijohet pra një është një mbështetje vetë për Bashkimin Evropian për të mbështetur gjithë ato politikat e veta mbi të cilat ajo funksionon. Por pikërisht pra për hir të faktit që neve nuk jemi aktualisht, jo më, ndërkohë që ne presim të hapim bursën shqiptare dhe një ndër problemet që ka është sepse kompanitë nuk kanë bilancet e tyre të pastra, pra nuk janë të audituara, nuk janë të kontabilizuara, nuk kanë garancit, nuk kanë financat, garancit financiare që ju duhen për të bërë pjesë e bursës. Si unë mendoj tani, si ne do bëjmë pjesë e bursës e Alpexit, si do bëjmë një bursë funksionale kur që edhe sot ne nuk kemi pjesë të regjistruar në asnjë bursë. Dhe çdo kompani, po them për kompanitë publike, dhe çdo kompani private që nga kompanitë e lira që tregton në tregun e lirë, që ka një kapacitet shumë të vogël se shteti shqiptar, është pjesë në disa bursa, është pjesë në gjithë bursat e rajonit. Pra, kjo është për të kuptuar në mënyrë shumë qëndrueshme
ne do bëjmë diçka për hir të një detyrimi dhe nuk po marrim asnjë masë në atë drejtim, sepse nuk është, si thua, dëshira e përgjithshme vullneti politik. Ndërkohë që pikërisht pra, nëse dhe për hir të këtij fakti, duke qenë se nuk kemi bërë, tani po kthehem ke përgjigjja juaj. Po, domethënë pra, gjithçka në kontekstet e pra të tetë lundrues. Nëse ne do ishim bërë pjesë e bursave, me lavdoqin e diskutuam pjesën e keshit dhe balancën pozitiv. Pjesa tjetër do të thoshte që ne nuk do të kishim kufizuar investimet për rrjetin gjatë kësaj kohe. Ne kemi 20% të humbjeve në rrjet. Ja rreth derim tani kanë qënë rreth 60-50 milion euro të cilat i kemi shpërdoruar vetëm për humbje. Nëse ne do ishim një treg liberalizuar, kemi 3-4 vite që nuk bëjmë investime rrjet. Pra do të kishim ulur humbjet e rrjetit. Duhet kishim shkuar 10%, ndoshta 15% sepse do të kishte qenë. Po pra një ulje rëndësishme. Duke fuqizuar rrjetin, nga ana tjetër ne do të kishim ndërtuar energjitë fotovoltaike, sepse energjitë fotovoltaike ka nevojë për rrjet, prandaj nuk po ndërtohen. Dhe do të thoshte që ne do të kishim një suport të rëndësishëm. Mendoni sa milionë euro para publike janë harxuar gjatë këtij viti për importimin e energjisë. Vetëm nëse me siguri shifra do jetë 600 milionë euro, nëse ne do të investonim 600 milionë euro, unë besoj do të kishim përmbushur gati nevojën që ne na mungon. Vetëm paratë një viti që ne do të investonim, ne do të na kishim përmbushur nevojën. Aspekti tjetër ka të bëjë me eficiencën e energjisë. Deri në 2020 ne kishim detyrimin për të arritur 9% kursim të energjisë që ne konsumonim. Ne kemi bërë vetëm 1% thuajse, dhe kjo në raporte më shumë. Pra kemi bërë çka ka ndodhur vetë, sepse gjërat janë zhvilluar etj etj. Pra, unë prandaj u zgjata shumë për të shpjeguar tregun. Tregu, bursa është liberalizimi, është Chelsea. Nuk sjell asnjë problem për kundrazi, për mison, pra dhe tregur, nga tjetër. Pra tregu është zgjidhja, domethënë pra zgjidhja, në kontekstin e madje na bën që ne të shkojmë tek pastaj gati tek pavarësia, që mos kishim nevojë as për kritikën. Por, si që o thash në fillim, ne nuk i kemi bërë këto, dhe shpresoj që tani dhe mirë kuptohem, për atë që them, deci nuk do duhet ishte bërë, nuk është zgjedhje, por në situatën aktuale është mundësia e vetme. Pak okay, pra qëndrojmë të kjo pjesë, pra është... Se kuptohet, unë e shikoj pak në logik të ftohtë ekonomike, e shikoj pra, nuk e shikoj... Kuptoj, pra e shef pra... ...dhe një mjedisori, sepse nuk është vise ime, për këtu duhet të mirë kuptohet. Pra, Lorenz, ju thoni që ju thoni praktikisht në kuadër, pra e kuptuam kontekstin, konteksti është që nuk është bërë bursa, nuk është bërë infrastruktura e tjera, pra nuk janë bërë hapat e tjerë dhe rësirje e dhoj, pra ju thoni që zgjidhja është mund ta ngrisi provokim për lavdosh dhe di që ai do të ketë një përgjigje, po pra, po duam tani pra të më thotë çfarë mund të bëjmë tjetër në situatën që exact, jemi pra, për të zgjuar pastë strukturën energjetike. Po e para që duhet të bëjmë është ajo që qeveria po e thot sot me shumë vonesë. Pra, vendet e tjera kanë filluar prej muajsh më përpara për të dhënë mesazhin e kursimit të energjisë nga popullata. Pra, në këtë krizë globale populli duhet bëhet pjesë dhe ta ndjejë këtë gjë, se kemi pafund raste të shpërdorimit të energjisë elektrike edhe në familjet tona. Dhe kjo do të ishte një zgjidhje që do ta zbuste jashtëzakonisht situatën. Pra, një do t'i merrte një copë këtyre tetëve lundruese. Pra, kjo çështja e kursimit. Nuk është se do ishte zgjidhje përfundimtare, po do të ishte një zgjidhje jashtëzakonisht e mirë. Përveç këtyre që prapë mendoj që duke qenë se prodhimi këtyre tetëve lundruese është i kufizuar, pra shkon nga ajo që kam parë unë aty, mendoj që të prodhohen realisht një 70 megavatorë, do të thënë si nga kapaciteti pik që kanë ato në 114, dhe më thënë nuk ka për të arritur kjo. Plus një arsye tjetër është që këto tecet do të nga një informacion që ka dalë në media nga autoritetet kompetente që do duhet disa muaj dhe nga nëndori për të instaluar këto tece. Pra, vetëm ky fakt të regon që nuk kemi të bëjmë me një çështje të krizës, se nëndori do kemi shira pa funde për të shitur energji, jo vetëm për të blerë. Është vjeshta, pra nuk po flasim për një situatë apokaliptike totale, pra ndodh një kolaps. Është një situatë për Shqipërinë, është një normale. Ne vjet për shkakun kemi pasur pothuajse 100% balancën import-eksport, me burime të hidrike,
vitin e Jo, më kaluar, shumë. 2021, ndërsa si vjet do të jetë parashikohet të jetë më keq situata. Pra, edhe ka pasur vite të tjera që Shqipëria ka qenë edhe më keq. Tani problemi është rritur çmimi në çmimi lande dhe s'kemi cash. Në këtë rast, pse nuk duan tecet lëndruese? E para, këtu do të thotë që të instalosh tece që gjenerojnë energji duke djegur naftë bruto, është të hedhësh, të shkatrosh në mënyrë të parikuperueshme një qytet të tërë, për arsye se turizmi, industrin, dhe këto kosto janë kosto mjedisore që nuk janë llogaritur, pra Lorenci nuk i ka bërë të llogaritje se sa do të humbasim ne duke djegur naftë 600 tonë në ditë naftë aty, do sa pra, do humbasim nga turizmi, turistik, cili është dëmi pa, e, në dhe aspektet e mundshme. Në peshkim, në bujqësi, në ajër, në shëndetin e njerëzve që e tjera tjera. Këto duhen llogaritur, nuk janë llogaritur. Atëre, problemi është këshu, pse duhet ne të sakrifikojmë një qytet të tërë për hir të një çështje që nuk është nuk janë ato shkaktarët, pra nuk janë banorët e Vlorës, nuk është qyteti i Vlorës që ka shkaktuar krizën. Kriza është globale. Ne duhet ta vuajmë globalisht. Në rastin më të keq, nëse nuk funksionon sa që duhet fushata që ne e përshëndesim fushatën që ka nisur qeveria për reduktimin e kursimin e energjisë më sakt në për familje tona dhe në biznese në çdo vend, është pozitive, sigurisht jo, por nëse nuk ka nuk arrihet qëllimi me këtë gjë dhe nuk besoj se është vërtet mekanizmi i çuditërës, por në këtë rast ne duhet paguajmë gjithë. Pra, vim në idenë që kjo reduktimi do të bëhet detyrueshëm duke rritur çmimin e energjisë. Pra do prodhojmë më pak energjisë. Natyrisht këtu për shtresat e varfra duhet funksionojë domethënë shtresëzimi, ato që janë pamundësi totale, nuk mund të rritet çmimi, por pjesën tjetër duhet të rritet. Pra, edhe këtu dalim normalisht nëse kjo ndodh, dhe jo vetëm për familjet, por kam parasysh edhe institucionet shkencore, më bëri përshtypje dhe më kujtua tani, vajta në një nga degët e postës shqiptare, dhe sa hyra aty, mu mor fryma jo nga vapa, por nga i ftohtë i madh që ishte, nga kondicionerët. Pra, do më thënë, edhe e regjistrimi i kondicionerëve duhet jetë, ka mundësi në institucion shtetërore të bëhet me detyrim, jo 18 gradë, ajo që të ftohen një njerëzit aty të jenë, domethënë me një kjo nuk është as luks në fakt, kjo është një thjesht një abuzim domethënë, atë që ka shteti energji dhe prodhon. Pra, po të merren në konsiderato dhe fundit fare se s'kemi shumë kohë, duket, është ne deri në nëndor që do bëhet gati teci lundrues. Nëse këto parat që do të fillojmë të japim, se parat do fillojmë me një herë në të japim nga 100.000 euro aty, çdo ditë për mirëmbajtje, për qirane, 100.000 euro në ditë. Ne, edhe tani, instalimi, Lorenci tha që infrastruktura, po infrastruktura për fotovoltaikit ka të bëjmë me këto impiantet e mëdha, super të mëdha, që 100 mega, po për nuk ka asnjë problem që në çatin e shpisime, unë, të instaloj një panel fotovoltaike dhe kjo mund të ndodhë në një kohë shumë të shkurtër, në brenda 2-3 muajve ti të instalosh 50.000 familjeve panele fotovoltaike dhe duke i dhënë një mundësisht një atë që do i jepë qira, atë që do i jepë qira super lobeve të naftës, me jepja familjeve të varfër shqiptare të bëjnë një diçka, shtonë dhe diçka nga vetja, vëndë një panel dhe i përballojmë edhe krizat e ardhshme. Dhe nga ana tjetër, ajo që nuk duhet, edhe një faktor tjetër psikologjik që po afekton popullin shqiptar, vjen nga industria e naftës, ku OKB-ja ka paralajmëruar që kujdese industritë fosile po shfrytëzojnë situatën e krizës energjetike për të rritur fitimet e tyre duke shitur fosile pa fund. Dhe kjo gjë po ndodh në mënyrë eksplicite në Shqipëri. Pra, me ardhin e tyre dy teceve, Lorenz, ne do të kemi edhe dy tece të tjera, se kështu është plani mbrapsht, edhe dy tece të tjera me prapë me fosile, do të kemi edhe një terminal gazi që do furnizojmë dhe gjithë Ballkanin,
Dhe këtu thjesht duhet përdoret vlora. Dhe shfrytëzohet kjo situata, thotë dhe deli dhe kryeministri dhe thotë që nuk do ketë energji, mjafton që të vinë këto. Por, unë falenderoj mjedisit të vë që po e trajton këtë çështje. Kjo duhet trajtuar edhe në debatet të tjera, edhe me publik, edhe me qytetarët, edhe intensivisht, sidomos në Vlorë, dhe të mos të bëjmë manovrime, shkarje, bëhet VNM, nuk bëhet, sajohen procedura, shpeton, firmosen ande këtej, njësë si punë inceneratorve, dhe mos bëjmë gabime, si që kemi bërë pa fund gabime, por të orientohemi drejt ato që tha Lorenci, janë plotësisht dakord, që është e bursës, është çështje menaxhimi pra në radhë të parë, dhe duhet i thrasim mendjes qeveria, dhe gjë e parë që duhet të bëj është të marri vendimin e guximshëm dhe të anulloj këtë marrëveshje paraprake që është bërë për të sjellë këto dy tezat lëndrues në gjirin e Vlorës. Qartë, Lorenc, pra lavdoshit dha pikat e veta, por pra koncepti këtu është, pra juve vetë, si e shifni këtë alternativën e inkurajimit të fotovoltaikeve, pra si opcion? Deri diku pikërisht pra, neve vuajm shumë kërjeti shpërndarjes, i cili është i papërgatitur, është ndërtuar... Më falë, jo, Lorenc, të lutem, po flasë për instalimet e vogla familjare, nuk ka problem për jetë. Nuk ka asë një problem, ajo nuk ka asë një problem, ti është i sigur për të gjë. Republika Sërbska, Republika Sërbska sa po nëzori një vendim tani që do t'i 50.000 familjeve do t'i japi grante për t'i instalu në qatit e tyre fotovoltaike. Edhe unë kam parë me shumë interes edhe që po e sjell më pëlqen shumë atje edhe kur e kam gjetur vetë. Fakti është që për shembull Lavdosh, pse mendon që Gjermania dhe gjithë vendet e tjera që kanë energji të rinovueshme kanë një faturë shumë të çmim shumë të lartë të energjisë rinovueshme? Pse mendon për shembull që gjithë bota mbar nuk instalon panele fotovoltaike? Jo, ose një pyetje e tretë. Nuk ka ndikim. Pse mendon atëre që nuk secili nuk e instalon pa u mbështetur në rrjet? Sepse jo në rrjet, jo m'fal. Po pra, sepse ka nevojë për rrjet. Ndoshta si shumë i informuar për këtë gjë. Jo, unë jam shumë i informuar. Tani do lidhim me rrjetin, me panelet e mia. Përderisa jam shumë vite që merrem në këtë sektor, jam shumë mirë informuar dhe do thotë që duhet të kesh një rrjet në niveli shumë të lartë, jo si niveli që kemi neve që kemi defekte teknike banale. Kjo është falsë kjo, është fake news, i parapër qëllimisht, për të penguar këtë gjë. Pse nuk e ka gjithë bota atëherë në gjithë? Hajde, atëherë do të ftojmë pran familjesin, do pim një kafe dhe dëshikosh një rast konkret ku një familje ka instaluar dhe ka lidhur me rrjetin. Po pra, se një familje mund të instaloj, por e vërtet është që ata që instalojnë, e instalojnë në kurist atyre të tjerve, të cilët nuk e instalojnë dot, se po ta instalojnë të gjithë, nuk i mbar rrjeti të injektimin e buar që ka në vazhdimësip nga gjithë klientët. A i që e ka, po përfiton, ti themi të vërtetat, në kurist atyre që nuk e kanë dhënë. Pse? Pse po përfiton? Po përfiton, sepse rrjeti është ndërtuar për të furnizuar me energji. Në atit nuk i kanë marrë asnjë kosto që ai tani po injekton energji në rrjet. Nëse ky është kaq mirë, unë të ftoj që ai të shkëputet nga rrjeti, t'i vë dhe një bateri dhe atëherë do t'i rriten shumë kostot dhe nuk sjell asnjë detyrim për ne gjithë tjerët, sepse rrjeti nuk e mban atë, ose ne po e mbajmë në farmë. Jo, kjo është kundra shkencës. Kjo është kundra shkencës. Nëse ka ndonjë rrjet atje edhe mund të qëndrojë. Dhe varet dhe nga cilësia e rrjetit në çdo zonë, që të jemi edhe korrekt në gjitha. Nëse ka është upgrade rrjeti, patjetër që e mban. Por mund të ketë, okay. Si më nuk pranojmë këtë? Ne jemi saktë në këtë. Po pra, sepse nuk është se jam kundër, unë i dua fotovoltaikat. Unë kam interes vet dhe kam qenë gjithmonë mbështetës, por duhet t'i gjejmë arsye pse nuk ka ndodhur dhe për këtë arsye pra nuk ndodhin. Atëre, këtu jam dakord me ty Lorenc për sa thua që duhet parë vende ku është, ku s'është. Nuk po themi që të bëhet gjithë Shqipëria, nuk po themi të bëhet edhe në Theth, ta zëm për shembull, por në shumicën të garantoj, unë kam folur me ekspertët, nuk po flasë të se, unë nuk jam specialist inxinjer. Ekspertët thonë... Ekspertët në Shqipëri kemi, o ata që nuk e din, ose ata që importojnë dhe shesin, ose ata që montojnë. Dhe unë jam shumë dakord dhe jam bështetës me ty, që neve të bëjmë presion, po themi, në një të bëjmë diskutim publik, që shtetit të investojnë në rjetë,
që të na japi gjithë Tani, mundësi neve, atyre exact, që kanë pra. mundësi për të ndërtuar panele fotovoltaike. Unë nuk jam Exact, kundër, exact. apo mundohem të shpjegoj arsye. Exact. At kjo ngelet për një emision, bëjmë për Patjetër, një emision patjetër. tjetër. Unë mund të them që në Maqedoni, në Serbi, në Maltezi, e tani edhe në Bosnjë, në të gjitha vendet me përjashtim të Shqipërisë, me përjashtim të Shqipërisë, po kanë nxjerrë vendime, akte nënligjore që energjinë edhe ta shesin madje. Pra, këtu kemi dalim në një version tjetër, pra unë mund të lidhem me rrjet, edhe tani që ikim me pushime, të prodhoj energji për shtetin. Në janë 250 mega që mund të instalohen, janë 50.000 familje, në Shkup është shumë pak numri, dhe që të gjitha këto janë shembuj shumë të mirë dhe ne këto duhet të synojmë. Por exact, duhet të synojmë edhe pse si keni synuar deri tani? Dhe ne nuk mund të bëjmë vetëm se bëjmë upgrade rrjetit dhe nuk e kemi bërë këtë se ne kemi. Atëherë le ta fillojmë me ato që le ta fillojmë dhe me ato. Shumë dakord jam që të mos fokusohemi ke importi, e tham 600 milion euro dhe u evaporizuan, hikën, vitin tjetër do të na duhen prap, sepse tregu do të vazhdojë të jetë me çmime të tilla. Pra je shumë i saktë dhe shumë mirë ajo që ti ke ngul. Vetëm duhet të jemi koshient që kjo ka një kosto pra, dhe qeveria duhet ta le të bëjmë një kompromis. Duhet të kthehet ke politikat e zhvillimit dhe të investojë tuar rrjetin. Okay. Ta marr një figurë, ta sjell me një paradigmë shumë të thjeshtë, është njësoj si të qeveria ndërton rrugët dhe secili blen makinën e vet. Pra un jam edhe kundër subvencioneve që jepen, nuk e di në mënyra të ndryshme, se janë ndër subvencione shpeshherë për të bërë që njëri të prodhojë këtu dhe tjetri të prodhojë atje. Nuk ka nevojë në ditët e sotme. Qeveria duhet të fokusohet te mjera publike, ndërtimi i rrjetit, që t'i japi mundësinë gjithë që të prodhojnë energjinë. Të bëj edhe un një pyetje të fundit. Mbështetur në atë që the, pra në disa zona nuk ka problem që duhet bërë upgrade, është okay. Bërë upgrade, aty mund bëhet. Në mund bëhet. Atëherë le ta bëjmë kombinat. Pra, le të bëjmë të instalojmë 2 mega, 3 mega në kombinat me një herë. Eficienca e shkurës, siç the ti, nuk duhet presim të bëjmë një gjë të madhe patjetër, duhet bëjmë me një herë. Pra, le ta fillojmë me një herë. Ekziston një ekuilibër midis të dyave, pra nuk po themi që të nuk po themi që zgjidhja Ja ta them diçka tjetër. Un kam pasur gjithmonë një tezë, thosha shumë mirë bëri që qeveria vendosi 20 miliardë garanci sovrane, por krahas tyre të vendosi dhe 20 miliardë për gjithë ato aspektet që ta lavdoshi. Ti japi një subvencion të vogël, ta lehtësoj këto procedura, të investoj ke rrjeti dhe gjithë aspektet tjera. Dhe ti vëj aty thosha gjithmonë, edhe të shohim çfarë do ndodhi. Le ta mbajë këtë 20 miliardë 100% blerje për tregtimin e energjisë, por ta vëj këtë dhe të shohim çfarë do ndodhi. Pra kjo situatë. Edhe pyetja e fundit, meqense edhe unë duhet t'i përgjigj disa pyetje, po na rrodhi biseda goxha mirë, intensive. Domethënë, unë mendoj, si mendon ti Lorenzo, unë mendoj që në çështjet e situatës së krizës, gjithë shqiptarët duhet të paguhen për papërgjithshmërinë e qeverisë. Nuk ka rrugë tjetër, pra duhet të rritet çmimi, me ato fashat e ndara. Edhe të evitohet ardhja e teceve në gjirin e blorë, gjirin turistik zjorës. Do kryoj një debat komplet tjetër. Ajo, exakt, unë jam shumë dakord, ajo është për një debat dhe madje mund të kanalizoj pikërisht tek ai debati teknik social që kryeministri e ka anuncuar që në 4 tetorin e kaluar. Dhe jo se anuncovi sepse dëshiron vetë, por sepse është i detyrueshëm kuadrit të procesit liberalizimit. Ka nevojë për një diskutim përgjithshëm, pikërisht siç e kërkovi Lavdoshi, se çfarë të ardhme duam për sektorin e energjisë. Por dua të jem pak edhe specifik të them që sot neve paguajmë për import eksportin e energjisë, për importin po themi, për importin sepse është një kosto tjetër, për importin nëpërmjet prokurimeve që ja hapin mundësinë pafund për të bërë abuzime. Unë nuk jam në gjendje të them ku janë bërë abuzimet, nuk është çështja ime. Por besoj çdo njëri është koshient dhe me intuitën më të thjesht mund të thotë ku janë 600 milion euro që shkojnë në import nëpërmjet prokurimeve, aty ka për të hetuar edhe për të parë pafund, sepse është e pamundur dhe është në natyrën humane. Okay. Një aspekt tjetër ka të bëjë me subvencionet që jepen, dhe ndër subvencione shpeshherë, dhe pastaj është fatura energjisë që ne paguajmë. Pra ne, shqiptarët sot un them që ndoshta energjinë e paguajnë 2-3 herë të asaj që ato kuptojnë. Pra,
Përveç asaj faturës 1 që ne paguajmë dhe 2-3 herë, se për shembull, edhe po su kuptua mirë, është një borxh që i shtohet si kredi që merr kompania cash, sa hera e saj i duhet për të blerë pra dhe ka arritur me një mal me borxhe, të cilat pra janë aty dhe shqiptarët do t'i paguajnë si tarifa një ditë. Siç pjesa tjetër tani që erdhi, 20 miliardë euro, 20 miliardë lekë, të cilat ju aprovuan nga Ministria e Financës, që do i bëjnë një shtim kapitali, të cilat vinë nga taksat. Pra shqiptarët paguajnë 2-3 herë më shumë të asaj që kuptojnë, jo vetëm atë që gjithsesi është një faturë shumë e kripur që paguhet për të ardhurat që ne kemi. Por duhet gjithsesi, unë them për ta mbytur, të futemi në optikën e tregut, të shikojmë pa diskutim me gjithë vëmendjen dhe unë jam shumë në favor të faktit të rritjes së ndërgjegjes mjedisore, sepse pikërisht ajo është baza pasaj gjithçkaje, por duhet që në çdo diskutim ne të jemi sa më racional, madje jo vetëm me mua që nuk i kam gjithë kapacitetet, po të ketë sa më shumë edhe ekonomist që të përfshihen në këtë debat, pikërisht që të shikojnë në mënyrë edhe në logjik pak sa më të ftohtë ekonomike, sepse gjithçka pra duhet të raportohet midis të dyre këtyre aspekteve, pra duke gjetur një balancë sa më të drejtë, dhe aspektit ekonomik dhe aspektit mjedisor. Qartë, okay. Atëherë, pra në një farë mënyre sot patëm piknisjen e një debati. Me besoj Lavdoshi dha argumentat e veta, Lorenci dha argumentat e veta në shumë aspekte të dyja që ndrojnë, kështu që besoj për sot mund ta mbyllim me kaq dhe t'i lejmë hapësirë një debati të mëtejshëm në një emision tjetër. Lorenc, falenderoj për pjesëmarrjen, Lavdosh, falenderoj për pjesëmarrjen dhe së bashku shihemi në emisionin e radhës. Okay.